Problemi është që ne dim që Zoti Rama është mjeshtër i formës. Problemi është gjithmonë tek përmbajtja. Në sensin që në momentin se si është ndarë opozita, publiku nuk e intereson nëse që bënë opozita. Publiku shqiptar gjithmonë e më shumë ka nevoj për një opozit, ka nevoj u lërice për një opozit, jo për fjallet e pëdës që në ka katandisur shumë. Problemi madhë është që Shqipëria nuk e ka luksin e madh të inflacionit e emrëve, sepse po të kishim kaq statura presidentësh, Shqipëria do ishte një vend krejt tjetër nga i që është. Dhe në këtë sens më duket që kjo që thotë Zoti Rama, qoftë me atë zgjedhjen brenda, që në duke është demokratike, mbledhja e emailave dhe tjerave, e bën pak procesin inflamativ. Në sensin që është momenti që edhe në këtë gjendje që është opozita, mund të gjende në rrugët normale për kreun e shtetit, për kreun e protokollit të shtetit, brënda kuadrit juridik kushtetues që të gjendet një rrugë e pranushme, sepse është precedent për të ardhme. Unë në parashikimin personal mendoj që Partia Socialiste do ketë të njëjtat probleme pak më vonë, sepse kur s'ke demokracitë brëndshme parti, kështu do përfundosh. Dhe janë këto momente që tregon, fuqia tregohet gjithmonë kur je o shumë i dobët, o kur je shumë i fort. Zoti Rama është shumë i fort në këtë moment. Por problemi i Zotit Rama, problemi i Zotit Meta, problemi i Zotit Berisha është që nuk duam personazhe që u bëjnë hije me personalitet, me dituri dhe me etik. Etika nuk respektohet në këtë vend. Sepse Shqipëria ka plot emra, jo plot, këtu e të prova unë, ka një pjesë emrash me dinjitet të cilat duhet të respektohen, qoftë nga e majta, qoftë nga e djathta. Dhe nuk është problem kaq i madh që ta brenda procedurës me 5 shkallë që ti të abstragosh në këtë lloj mënyre. E vetmja gjë është që në këtë moment mendoj që mund të krijohesh një komision ad hoc në Partinë Demokratike, me mirëkuptimin qoftë në kryetarit të detyra Libeje, qoftë me grupin e Rithemelimit, të dinin me tre kandidatura. Na kanë krijuar një precedent shumë negativ me zgjedhjet për ndarjen territoriale, që duhet të futeshin e lan dhe shiko ku jemi sot. Po. Ishte momenti. Diskutohet prapë që duhet bëjmë reformë territoriale që të Patjetër. Por kishin ekspertizë të plot nga faktori ndërkombëtar që i lutesh të futesh. Dhe ja ku jemi tani. Tek PD-ja, tek grupi i Rithemelimit, ke grupi tjetër, ka juristë të zot, ka nga shoqëria civile që mund t'i asistojnë shumë mirë dhe mund të sjellin tre kandidatura që çfarëdo që të bëjë Zoti Rama, e vendos gishti i publikut, e vendos para përgjegjësisë.